kemi humbur shumë kohë. Merre tani unë e kuptoj, po Jorida se njerëzit e harrojnë këtë. Jorida me Lulin kanë qenë kryetarët në kryetar bashkie. Këto detyrat për ta pastruar qytetin e kishin dhe ata. Këto detyrat për të bërë infrastrukturë kishin dhe ata. Unë e pyes dhe sot Joridën dhe Lulin. Një shkollë më tregoni. Kemi bërë 40 shkolla ndër. Një me një, një. Më thuaj një shkollë, bëm një shkollë. Dhe quhet filan shkollë, cilën? Një shkollë pra, nga zero, nga themelët në çati. Ne hapëm sot, ne hapëm shkollën vetëm kombinat sa shkolla kemi bërë. Beti Muço nga njëra anë, Lazgush Poradeci me fondin e Katar, një nga shkollat më të bukura në Europë sot, sot. Ne kemi duhet bërë prapë me miqtë huaj e me Dua Lipën kopshin më të bukur sot në mes të bllokut nga një gjë e rënuar. Ne kemi sot shkolla në Pezën, pes Helmës, e në pes madhe, në pes vogle, po janë, pra vetëm në një komunë pes shkolla. Ne kemi shkolla sot si shkolla Kosova që janë këtu modele. Shkolla si liceu që ka një auditor kanë fillu bën dhe teatro, mër teatro aty. Kolegu juaj i News 24-s, Bashkim Hoxha, teatrën po komedinë e vetë vurit te salla Tonin Harapi, ngjitur me liceun. Salla Avni Mula dhe shkolla Servete Maçi, shkolla tjetër e muzikës, model. Po sot ne kemi vetëm palestra 372. Shkove shkollën e Stefano Boerit, Vache Zela dhe Kristofrashi, ke fundi Don Boskos, konsideroj fundi botës, po merë medalje, mërë, në atë. Shkolla me emrin e miku tonë ndirë Andrea Stefanit, ke Shqiponia, ka mbaruar për parë se të mbaroj rrethrotullimi, se do urbanizohet zona. Shkolla në Kodër Kamës, kush me ndonë dhe do bënde Stefano Boer shkollën Kodër Kamës? Shkolla Kennedy dhe Nën Tereza, në mund hyrit Universitetet Bujësor, prapë edhe aty u fut politika. Jo, po ne, po këtë shkeme do Johan në nxënësit profesorët, ata hyrin e vetë, se blem tokë private me shpronësuam. Prapë ne humbasim kokot me Joridrat dhe me Lulrat që e kishin dorë më për t'i bërë këtë gjërat dhe si bënë. Po të shi... me betonierat që i blokuat ka shbanë? Jo, nuk është këshu. Betonierat nuk mund të blokoheshin vjetë që ishte vitë sulmi për tërmetin. Dhe që ne duhet kapni ma fate për të fut njerëzit shpi. Kanë janë bërë 500 shpi në Tiranë, po 500 shpi, së mos këtë fshatë, është se cili kanë tirë në vete, pra edhe 500 itinerare. Mbaruan ato, u ullë pak nevoja. Edhe tani, se shof njërës përpëtar, lali ka pëmë betonirë, por pa tjetër mërë se ajo ke materniteti do vazhdoj, se ne nuk mund të themi maternitetit mbretresha Gjeraldin, që futeni një soj si ata që shesin apartamente. Aty është lindin bebet e këti qytetim. Çunat e gocat e rinë të Tiranës, ajo patjetër do vazhdoj. O Lali kapën betonierë ke barikada. Patjetër mëse shkolla Sami Frashëri duhet mbaroj për një muaj. Unë do kem nderin të ftoj edhe Joridën dhe Lulin, kanë qenë të dy ke Samiu, që pasi e bllokuan të vinë ta shohin, të bëjmë një fest të madhe, ndoshta bëjmë një pajtim të madh, dhe themi boll mor tani të bllokosh shkolla. Panikuan njerëz do shkoj shkollën pas kuqan. Si mund të bëjmë shkollën një bashki tjetër? Me këtë njëjtën teori mund të bëj shkolla edhe në Kukës edhe në Sarandë. S'ka logjik. Ke pas ftesa nga Kukësi me sa di. Eron, pak tazë çik tani në fund. Por betonierët ta sqaroj. Po. A është vendimi i vështirë? Po patjetër, pse se diun që ato vërtet janë vetëm 6000 makina në 200000. Por lëvizin më ngadal. Por parkojnë dyshe se duhet hedhin beton. Parkimi dyshe është për disa orë. Kur hyn dhe dalin nga kantieri në një rrugë për shkak si Hoxha Tasim, që është vetëm me një kursi, makina duhet të kthehet parç mbrapsht një 3-4 herë, po u kriju pastaj bottleneck-u, pra hinka. Kështu që për gjithë të arsye, mbaroj kjo, lejohen vetëm kush po punon. Fjala vjen. Më thoshte dikur sot, "Ah, kam kap një rrugë kavajs." Po patjetër më po bëhet këmbanorja e kishës katolike. Pra kemi bërë vetëm për jashtime, shkolla, kopshe, çerdhe, rindërtimi i maternitetit, kish xhami që le të themi kanë një funksion po që janë komerciale, kurse kush e shet 1500 euro, 2000 euro metër katror, po le të punojë natën sepse i del fitimi edhe për taksan dhe dherat mos i jetin nëpër lumej, po le të paguajmë një çik më mirë ata se fakti që është bërë kapic aplikimi për leje dhe prona në Tiranë, se kjo duhet theksuar. Prona në Tiranë ka vite që rritet 10, 12, 15% në vit. Në vit, dhe ka shumë njerëz, një fëmiq nga Kosova, që thonë, që ti mbajnë në depozita? Depozita 2-3% sa inflacioni. Ndërko prona në Tiranë rritë me 15%, në ca zona dhe 20%. Dhe blihet prona në Tiranë, tashi, këta që përfitojnë kaj shumë, të mbajnë dhe këta një pjesë sakrificës. Unë e di që janë gjithë me televizione, e di që janë gjithë me portale, e di që anonim të lutëm, anonim të lutëm. Po e kam kaluat fazë që t'impresionojmë nga gjoba. Tashi në këtë fazë them pushka top, nëse kam shumicën e publikut që është e kënaqur për këtë vendim, le të mërziten oligarkët punë madhe. Dikush mund të jetë mërzitur jo me gjithë ato që ka shumë ndërtime në Tiranë.